Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri ka komentuar për herë të parë dorëheqjen e Lulzim Bashës nga posti i kryetarit të Partisë Demokratike. Sipas Gjiknurit, dorëheqja e Bashës është në dukje akti i parë fisnik i një humsi kronik, për të cilën tha se duhet ta kishte bërë me kohë. Në dukje akti i parë fisnik i një humsi kronik do ta quaja, që duhet ta kishte bërë me kohë. Megjithatë, ne si Partisë Socialiste nuk është se kemi vëmendjen se çfarë po zhvillohet në Partinë Demokratike, po njëkohësisht unë kam thënë edhe më parë që Partia Demokratike apo Opozita Shqiptare ka hyrë në një cikël të vështirë, shkërmoqje me shumë flukse. Për disa njerëz akti i dorëheqjes mund të duket si fillimi i fundit të këtij procesi, por mund të jetë dhe fundi i fillimit të shkërmoqjes, këtë do ta shohim. Mendoj që mund të jetë më shumë kjo e dyta, megjithatë ne jemi duke parë zhvillimin e Partinë Demokratike, por vëmendjen e kemi tek qytetarët shqiptar, tek problemet që ka vendi. Dorëheqja e Lulzim Bashës nuk parashikohet të ketë kosto për dy reformat e nisura ato territoriale dhe zgjedhore. Sipas sekretarit të Partisë Socialiste, vendi nuk do të mbahet peng nga reformimi apo shturja e Partisë Demokratike. I presim në komisionet përkatëse që ata vetë kërkuan, në çdo kohë që ata janë të gatshëm të fillojnë punën. Nga ana tjetër, Shqipëria ka ligjin fuqi, ka një ligj zgjedhor që është më se funksional, si dhe ka dhe një ndarje territoriale e cila është plotësisht funksionale, kështu që nuk i bëhet ndonjë dëm vendit nga vonesa që mund të ketë opozita për shkak të rikonfigurimit të flukseve të saj. Thash, opozita ka disa flukse politike, tashmë të shpërndara në shumë grupime, ne urojmë që ata ta gjejnë veten, por gjithsesi vendi nuk do të mbahet peng nga reformatimi apo shdhurja e tyre.